Je refuzuar 3 herë, pse? Po s'pona esëm pra me këtë gocat që po thoni. Nga që s'pëqenjë këto qëma që bëjmë filma, po qa? Po pa marru filmin më së më folë. Që filmash bënd tjerë? Kushton shumë të bësh i film që i bëjmë? Varet nga ideja, pra, po. Po më thëmë, unë jam i bindjes që një film i mirë mund të bëhe dhe pa pasur shumë budget. Mua më pëlqen më shumë të punoj me aktorë që nuk marrin shumë rol, sepse po se përfundon në shtrat më kollaj, pse apo jo prandaj. Fix fare. Për vetë se ti edhe nuk kërkojnë shumë para, edhe kjo është e rëndësishme. Vim falës. Çdo gjë është e rëndësishme në jetë derisa smuresh. Pastaj e kupton që gjatë gjithë kohës vetëm një gjë ka pasur për herë rëndësi dhe ai është shëndeti. Vim shakase është podcasti që është shëndetkari. Që do shëndeti kur s'ke podcastit. Kur je në spital shumë kollaj më të dëgjosh podcastin dhe ndihesh më mirë. Në falenderoj duke u abonuar në Patreon, sepse vodka shkon me limon dhe ujë fuqishëm në derën, por zakoni se harron. Ale Lucifer. Po ku je rekordmen, ku je? I ke thyr të gjitha rekordet. I ke thyr radion. Po jam rekordmen, më ti e din si jam unë. Tan tan, të keni bajra, keni gjeni njëra? E ke thyr socialin, bërë. Sot nga ke sjell ti një të ftuar, apo e kam sjellun? Se më si lam, kush e ka sjell? Ka ardhë vetë nuk. Më ka ardhë vetë. Është nga dhe të humë të gjerësë që i humër mes qytetëve dhe i bje të dyrëve me rrath. E profeti në që i veri. Për në fiti. Jo, nuk janë këtu. Nuk janë këtu që unë, vërdo birë i derës. Që unë? Është djali, jërë më gjerë ka. Më vërde, ku e ditë, pyete për gjinin? E pyta. Si ka për emrën? Unë, a i, a jo. Unë. Në vërte, përemi me i mire për unë, për. Si ke përemi ti, unë i kam, përemi im është unë. O uno. Ose ne, se në jërë plako jemi dhe ne, shukurve. Ne kemi qef me bë... Se kena qef në jërë, neve kena dhe qef në jërë me të pa. Po, edhe me respektu që i vetë në urtua ne. Po. Kërë sigur je vetë i gjashtë, dhe. Kompani nga mrapa që të ndjek. Nuk e fri nga njeri, nuk i tutesh njeri, jo. Mos u tutë. Mos u tutë o ti. Lymi tutit. E një lymin e tutit të plako? Jo, që është në Tiranë, është një që është një, e? është një lymi tutit. I limitumi, është i limituari. Limituti. është fonsez me limitutit. Limitutit. është i limitutit. Lepetit, lymi. Ka shumë karotë dhe është i limitutit. Ja, presin sëftuarin të ne. O, erdi. Me emrin paska ardhë, i pa jenë si kushën, fare, nuk e di për që do flasim. Alo. Si keni këmë? Mirë, me që keni ba ju, a keni gjenë mirë? Si fillim në maste, tan mirë. tan mirë, ka lezët. Në thuj qikë se morë veshje nga Shkodra, jërë ko. Në thuj qikë... Diçka për vetën tënde. Po, siç po e shoh edhe nga emri, un jam një djalë që jam i apasionuar mbas filmave, më thon. Don ti bën filma apo ti shikon filma? Deri tani kam parë filma, tani po bëj filmin. Sa bukur. Sa bukur. Sa do ta thoj edhe un këtë gjë për futbollin. Deri tani kam parë futboll, tani po los futboll. Po. Po pra, e ke ti më thënë që do më thënë mua. Se të podcasti që kishë fituar dhe kupën në Liga Premier. E, kështu, flasim në mënyra matore, thash, po flasim në jetën reale. Po edhe ima ka me njërë gjitha, ku pa fitoj për ditur, po s'kam vlera. Ta ma memori filmat gjithë. Po, e keni ap linkun për gjitha, po? Vedëm për ty. Jo, vedëm për ty. Ti e special. O, po ndjemi rëndësishëm. Për gjithësi e madhe sot. Qiko, kjo fjalla special nuk është tingëllon shumë mirë, por shkon këtë doktore e thot, je special. Po, i veçantësh, prap një vërë një mund. Kur thotë dashëm shumë je special, me shumë mundësi nuk je special. Po e diti me kurve modi të thotë. Po, pikërisht. Pisa e ke zonë të dashëm që je thua kurve. Normal. U me duja. Normal. 3 ditë ka që ka filluar vitin, jam refuzuar 3 herë, më thonë, të lepo me ndojshë. Je refuzuar 3 herë, pse? Po s'pona esëm pra me këtë gocat që po thoni. Nga që s'pëqenjë këto qëma që bëjmë filma, po qa? Po pa marru filmin më së më folë. Që filmash bënd të jërë? Si janë të? Me arsenal të rëndë për të rritur, apo jo? Ato në një të ardhë me besë. Se a ishë qëllimi? Êshtë filma porno? Po jo, më jo. Nuk e di dhe si rrje dhe si. Ama më stujmë, po jo, më thotë që është një gjë e ullet. Se që ka të bësh filma porno, plak? Po s'ka zjo, më plak, thjesht. Aktori mashkull e ke këtu gati, që a bërë e një.
Kujtë për vetë. Jo, mu am pëlqen më shumë POV, ja, bre. Edhe kameraman jam çik i zoti, prandaj. Ti bëj atë vetë kamerë. Po, që ti të fillosh, fillo atë me casting couch, tak. Po, bra, pap, direkt. Na tregu çik për industrinë e filmit dje. Si funksionon? Në Shqipëri apo jashtë? Po, në krahasim, vajet. Çfarë është një gjë që duhet ta dim dhe ne nuk e dim? Çfarë është një gjë që duhet ta dini? Për shembull, kot po të marrin shembull. Po, është shumë gjërë si gjë kjo. Absolutisht. Një rob për shembull që kemi marrë këtu në podcast, neve na tha që për të bërë një film në Shqipëri ta përgjigjesh me 22 ditë. Kur realisht në botën perëndimore kemi dëgjuar që merr edhe 2 vjet me bëj film. Jo, 2 vjet. Filmi më i madh që ka marrë që është në librin Guinness. Për kohën më gjatë xhirimit është diku te 436, po mbi 400 ditë është, që kam të sigurt. Dhe ka dalë kryevepër, po nuk ka shans të shkojë deri 2 vjet. Po ajo përcaktohet më tepër nga studioja që ti e buxhetin e filmit, që të thotë që okay, ky është deadline-i, ky është buxheti jot, sepse dalja e ditës së filmit përcaktohet që nga momenti që ti e merr buxhetin, merr projektin në dorë dhe e ke komplet financuar. Mund ata të vënë ca fate, ca kushte, ca detyrime, pikat e kontrata që ti e shkruan. Wow. Si e keni gjetur ka persona ju? Si e keni kontaktuar? Foni me një skenar në dorë dhe me projektin apo me atë filmin në mendje, edhe këta e bëjnë realitet apo çfarë? Shiko, un filmin që po xhiroj tani, domethënë e kam xhiruar, po është procesi montazhit që po bëj. Aktualisht kisha dëshirë që ta financoja vetë sepse nuk doja të më cungonte dikush, e kupton? Edhe gjeta momenti që financat i kisha të mia, kontaktet të arrita ti krijoja që të mirja komplet njerëzit që doja dhe që llova që ishin në të njëjtën faqe të gjithë. Që shumë në lagjër besoj apo jo? Po po, Albania Mafia komplet. Edhe doja që ta bëja vetë, mos kisha presion nga dikush, kjo duhet hequr nga skenari, kjo duhet lënë në skenar. Duhet marrë shta njërë që temi ne, dhe ishte pak nga truar dhe thash, më mirë sa të kem kokçari shtes nga njërës që nuk janë fare ndimus për mua, për vizionin tim, më mirë po e bëj vetë edhe di që e ka mund kontrolën, edhe ashtu e bërë. Kushton shumë të bësh i film që i bërë? Varet nga ideja, plakon, të më thënë, unë jam i bindjes që një film i mirë mund të bëhet edhe pa pasur shumë budget. Është, domethënë i gjithë çelësi i gjithë është skenari dhe të personi që po e bën regji. Me aq sa kam parë deri tani në Shqipëri, domethënë kur u them njerëzve që kanë pasion këtë gjë dhe jam mbrapa kamerave sepse më pëlqen regjia, skenari dhe këto gjëra mbrapa, e para gjë që dëgjoj nga njerëz është që unë dua të jem aktor. Ke parasysh që domethënë që nuk e ke shumë të vështirë për të rënë në kontakt me njerëz që kanë qejf të dalin aty para edhe pa u paguar. Kupton? Më jafton të dalin ekranin e madh ose të vogël, nuk e di. Do Hollywoodi direkt, po. Po me këto filma ku konkuron ti? Në Tiranë që jam unë për shkakun, në dijenin time për të ardhur në ndihmë njerëzve që janë fillestar me këtë gjë, është një, si më thën, distribution që bëhet edhe në Shqipëri, po është në gjithë botën, që quhet 48 orëshi e ka shqip, Forty Hour Film Fest. Marrin pjesëmarrës me ekipet e tyre dhe aplikojnë këtu. Duhet paguash një tarif që të hysh, dhe ata t'i japin në ditën e shortit, t'i japin zhanerin, t'i japin një frazë që duhet ta përmendësh, një objekt që duhet ta fusësh që ata vërtetojnë që ti e ke bërë brenda kësaj kohe, dhe nga aty pastaj këta e vlerësojnë, është një juri speciale që e përcaktojnë. E kam parë dhe kur bëhet në Shqipëri, them drejtë. Po është, mund ta kesh parë sepse sjell Robert Dragoti, më duket se e ka sjell nga jashtë. Po herën e fundit është. Është producent, ekzekutiv, diçka e tillë, me Olsa Bazin edhe me Luan Erion Velis. Tjetër veç kësaj është edhe festivali i filmit në Tiranë, që është shumë gjë e mirë që bëhet, dhe me aq sa kam vënë unë, ka shumë projekte që konkurojnë, por pak që kualifikojnë gjë shumë e mirë, sepse njerëzit realisht zgjedhin cilësinë në radhë parë pas FFT-ja. Ai e ka Tirana International Film Fest, TIFF. Nice. Aty ishte. FFT-ja do. Nëse më duket shumë interesant, ka shumë konkurrencë për shkakun, bëjnë shumë veta filma. Profet që të bësh një prezantim të vogël të idealit. Ky djali deri dje po punonte fort në kuzhinë duket edhe aty në prapasken. Punonte fort në kuzhinë. Që të bënte një tuf me para, një buxhet. Kur fola më në fundit tha që duket se tani më ndodhi. Të gjitha ka bërë me forcat e veta, dhe është dhe moshë re, mund të tregosh dhe moshën po duash. Po, atëherë kur kemi fol bash isha 19, tani jam 20. Ëmëre. Ti je 20 vjeçë? Ëmëre. Edhe kjo është më shumë për të motivuar çdo tri shqiptar që
tani më bëndën e si Armand Mamashi, po ideja është... A dhe shtjore. Që më se mërë si ofendim, ose nese do të marrë ke filmit vete. Po, a i nese mund të bashkë. Nese më shetë gjënë të më vëmë, po, po. Shumë falen deri dhe Armand, nuk kemi azim, jam i mirë. Êshtë më i mirë. Ideja është, se zdoa të bëjt kotë si filozof tani, po njerëzit sa më shumë të ashtysh një gjëa, që më shumë nuk e bëndo. Kur është moment i gjithë, e ndjen vërtet që o tani ose as njerë, duhet ta bësh realisht. Për shembull, po punoj aty ku thot Luçi, pastaj doli një version tjetër i ka diku tjetër jashtë, dhe nga aty pastaj fillova të punoj realisht me skenarist, kisha vetëm idenë. Ideja më ka ardhur 2 vite më përpara kur u futa tek ky 48 orësh që po themi, isha aty me ekipin e shkollës time dhe e mësova se si funksiononte, pavarësisht se nuk kisha ndonjë lloj pozite aty. Thjesht isha pjesë e një seti dhe ishte një pjesë e një seti filmik mund të jetë për mua gjëja më e bukur që ekziston në jetë. Po. Seksit sigurisht, po që vazhdova pastaj edhe punova. Anale për vaginale, për nuk ka të kësi. Oral. Si. Edhe ai do të seksi banal. Do seks para mërtesar. Normal para mërtesar. Edhe kisha këtë idenë që merdi kur po e gjironi në film e shkurtër të 48 orëshi, edhe kaluan 2 vite që ideja ishte të unë, po doja, po i themi gjithë të gjëra pa e ditur, pa i bërë një sinops filmit. Filmi bën fjalë për Lean, një vajzë 19 vjeç, e cila ka njohur një djalë në rrjetet sociale dhe aty kam parë që janë përputhur me mendimet e tyre. Me gjithë këto ide që kanë të rinjtë. Ke parasysh që mua më pëlqen kjo, atë pëlqen aty, çfarë mendimi ke ti për këtë e tjera si këto? Pas ke prekur moshatarët e tu, domethënë. Mirë. Po, është shumë kontemporane, sepse mua kinemaja që është kontemporane më ngjit më shumë se sa gjithçka. Edhe ata dy janë njohur dhe kanë një date për t'u takuar nga afër. E ashtu kanë aty para në orën që e kishin lënë për t'u takuar. Dhe pret 10 minuta, 20, gjysore, deri edhe 40 minuta dhe gjatë kohës që pret, preson me veten e vet që ai do vi, po gjatë kohës që pret aty fillon dhe bën një monolog të brendshëm në sensin që kush është, qa do, qa nuk do, qfar me ndonë se do, kush ka qënë, kush është dhe kush do t'jetë, edhe ka një katarsis të brëndshëm, derisa në fund e kupton që zgjidhja nuk do më zdoshmërisht të vjen nga dikush jashtë. Por gjithja pyetjeve tua është realisht brënda vetës tënde. Shë, da interesantë të djali, bravo. Pra do në mësirë me lua mashi me këtë për që... Sa minuta është këtë filmi? Këtë filmi me asa për në krisi me... Pra ndaj që 28 orëshi. Jo, kjo nuk është me 28 orëshi. Kjo më erdi gjatë asaj kohë, po e kam zhvilluar më në basë. Oh, okay. Me asa për llogarisim diku midis 10 dhe 15 minuta. Sa kërkon, do në sa orë angazhim kërkon për një 15 minuta film? Duke qenë se filmi jonë ishte vetëm në një location, sepse ishte e tillë ideja që supozoj të ishte vetëm ajo goca e ulur aty në vend, ishte e ke përkështu si Paranormal Activity, që bëj vetëm kë ajo shpia aty dhe o, 15.000 dolar budgeti i filmit, me sa më menat. Vetëm me tavolinë lokale zhvillohet apo? Po. Kishin fatin e madh se aty ku doja të xhiroja unë, Në të shëgujot. Hajde më bëhu këtu direkte ur aktor. Nesë. Po pra e fix. Ma dhanë lehen pa problem fare edhe më dhanë dy data specifike që unë do e të gjiroja realisht brënda nëntorit filmin, sepse gjithë vibe i filmit përputhe i gjatë kësaj kohë specifike. Edhe në 28-29 nëntor jemi munduar të gjirojnë vetëm ato dy net faktikisht. Po ishte shumë pjesë sunguar sepse gjithsej në dy ditë kishim vetëm 4 orë për xhiruar, dhe 4 orë është shumë pak realisht. Edhe në 29 nëntor në Tiranë bëhet denata e bardhë, dhe lokali ku xhiruam neve ishte në qendër, dhe siç mund ta imagjinosh, kishte vetëm dy ndje që vinin njerëzit ne, po mund të xhironim aty në ditën e kohë dhe ishte thjesht pa. Ishte shumë e vështirë, po që koston financiare nuk ishte më shumë se sa stres. Pa. Kjo është. Po gjithë ato pajisje që përdoren për xhirime, ti i merr me qira këto, si funksionon? Pajisjet e filmit i kishte djali i kameras që e xhiron filmin. Qirçuni Giles House. Si e xhiron më? Një kushuri i largët që ne mundsoi këto. Që është djali i kamerës që jam unë, ky që i bën gjithë vetë. Po, ishte aktori kryesor që na ndihmoi shumë me skenarist me makina dhe me ngritjen e veglave që jam po unë. Po, vetëm ti po skenarin vetë ke bërë? Po, po. Shiko, ideja skenarit... Ma fika, i ka bërë gjitha vete. Po aktor, jo. Aktor, ke bërë një? Të tjetërit, të tjetërit.
Jo, ideja është se e kemi vënë re për shkak se gjithata që bëjnë filma në Shqipëri përgjithsisht kanë tendencë të vënë veten e tyre aktor kryesor. Edhe nuk e di ai infektuar dhe ti nga kjo rrymë. Jo, unë urrej atë përkundrazi. Okej. Okay. Domthonë, nëse e shoh veten, domthonë na njëri që janë rrethana ekstreme, do doja të kisha ndonjë rol gjyqësor. E ke parasysh që thjesht kalon aty sa për shkak të fëmijëve që ky jam. Kamarieri çoi atë i ul kafen aty fotit që e pi aty. Kaq. Po, po. Sa përmbush një sa rol aty që skepse të ndosh njerëzit. Po e bëj unë, kupton. Kota, kjo më jep një rol aty për shkakun ku ty të përdhunon shoku i ngushtë. Po pse zgjodhe këtë, po çfarë të bëj se kjo ishte aty kot, ky ishi vendos gjitha vetë. Kjo më shëmoi se do të kanë gjash veta. Po Djevzagjiu. Ai që vjen me kafe në dorë dhe dhe thash hajde po e bëj un kafen sot. Morë një bëmbël në dorë dhe u vut aty. Po jo, për këtë procesin e skenarit, unë kisha iden, po mendoj që do ishte shumë e padrejtë ta zhvillojave vetëm unë. Do të shpjegoja unë çfarë do të bënda botës brendshme të një femre, kupton? Mu duk shumë e padrejtë edhe kam sa mikeshat e mia që filluam dhe po diskutonim që shiko se un e kam idenë edhe kam se çfarë dua të trajtoj, po mënyra se si e thot, po e thua ti dhe a është realisht që ndjen ti? Edhe sa më shumë i kontaktoja, sa më shumë diskutonim, aq më shumë po vinim re që po shkonim drejt një pike që ishte shumë lineare. Po shkonte drejt realizimit të gjithë gjës. Që siç rezultoi pasaj edhe me atë aktorin kryesor, sepse ne qëlloj që kishim të njëjtën fushë studimi, të tre, unë bashkëpunëtoria ime dhe aktoria kryesore. Më dëshiruate? Jo. Akoma jo. Ishte ideja që u përshtatëm shumë sepse ishte aty gjëja dhe po e kuptonin ku do të ndishim. Dhe prandaj u bëlet. Mund ta kisha bërë edhe unë, po nuk doja që ta bëja sepse nuk ishte e drejtë realisht. Më pëlqen fakti që të paktën kur ka kaq shumë iniciativa të tilla, i jep dhe mundësi aktorëve të rinj ose fëmijëve, amin, do të thënë të rinj më shumë se fëmijëve. Ne vërtet jemi pjesë, po jemi moshë legale. Po, e vërtet. U shpreha gati. 18 plus. Po, ideja është 18 plus le të themi. Ideja është mirë domun që ka gjëra të tilla. Kur shef set e filmash në për qytet, diçka po ndodh, e kupton, njerëz që përfshihen. Nuk duat domun që Shqipëria të bëhet tamam si e kipa si shkru bëlla Casa del Papel në Spanjë, po thuj se shdo film që dela ndi nga Spanja, janë gjithë vetëm ato fytyra. E kipa rejt gjithë aktorët, edhe së doja të përfondojmë në atë pikë që, me gjithë se mi vëndi vogël, ku gjithë filmat bëhem vetëm nga këta aktorë. Jo, është shumë gjesh piku. Mua më pëlqen më shumë të punoj me aktorë që nuk marrin shumë role, e kupton? Po, se përfundon dhe në shtrat më kollaj, pse apo jo prandaj. Fix fare. Përveç se që edhe nuk kërkojnë shumë para, edhe kjo është e rëndësishme. Vim falas, siç merrem ti. Si falas. Kërkojnë fare. Unë promovoj filmin ton, ti promovon veten si aktore. Po, shiko. Të gjithë kemi ëndrat tona. Ti japin lekë ose i gojore dhe të lutem a mund ta bëjnë atë taksistin kot? Po, më plak, hajde. Hajde ke banjo. Po si taksisti sigur ë makinë apo? Hajde ke banjo Mercedes të taksis pra. Mercedes të taksis, edhe pastaj më hem gojë. Taksi brenda. Çfarë thua? Taksi apo të banjo? Jam kurios të di si bie ti në kontakt me sponsora, si mund gjesh disa sponsora që mund të të kursejnë ose mund krijojnë një buxhet që ti pak të flesh i qetë natën, s'ke nevojë të punosh, ti ke nevojë vetëm të krijosh. Në fillim te ky film bashkëpunëtoria ime ishte shumë interesante sepse kishte ardhur një ofertë nga dikush që un dua të sponsorizoj filmin tënd. Po që duhet jetë produkti im aty, duhet jem edhe unë që dalë të filmi. Edhe të më nukësh mua, atë ajo që po duhet të bëj nuk po duke dhe drejtë pare. Po mire di që atë anekdotë ja punë nga vetë e i. Po misterize në unë. Duhet të jem dhe unë aty. Berber Joy. Di që keme këtë rast, dhe unë dhe Qunit Justin, se dhe aji nuk është se... Po që loj ato konë qytet, se ato një ashtë. Edhe ishte... Mu duke të më thëmë që unë s'duhet të bëj se nuk duhet të përmend edhe emra, por si këto filmat e fundit që bën një produkt aty edhe e mban kamerën 3 sekonda, gjatë me po krijojmë art, po në fakt po krijojmë reklamë. E kupton, nuk ka asnjë lidhje. Çiko, ti nëse këtu dallohet edhe çik zotësi, e kupton, nëse ti arrin të integrosh një reklamë në filmin tënd, do ishte gjë e bukur, se edhe ti ke nevojë të paguash, ke nevojë për mbështetje financiare nga sponsorat, në këtë mënyrë dhe i shtyn gjithë tjerë. Është shumë e sponsorizojnë. Tashi, nëse ti arrin të integrosh për shembull, ku dëgjoj, një pije alkolike, jo alkolike, ndoshta një pije
energjike dhe integron, po ose një gotë shumë, integron lezetshëm, domethënë ti thua ti jot që ta bësh aq dukshëm që është reklam. Ti thjesht e integron aq bukur aty sikur është komplet rastësore që aktoria ka ndonjë një gotë shumë. Nuk ka nevojë ta kthesh gotën, domethënë nuk ka nevojë shumë ta kthesh Coca-Colën nga ekrani që duket emri Coca-Cola, mund të jetë dhe gjys, po të paktën gjithë e kuptojnë që ajo është një cola, ëh. Ta krijoj një skenë direkte. Momentin që shkova në banjë me Marcesa dhe taksis. Shikon që kjo goca del me buzët gjithë të qumësht. Dhe kjo i ku dhe... Dhe ti... I ku dhe reklama, thotë... Që e kjo ti thotë, bërë në i gjo, jo, jo, është qumësht. Po, dhe ti që futesh përmë në banjë, dhe përveç se gjen një qumë që po në buzin gjirin, gjen dhe një ca paleta me... me ose po, koli me parmalat, e këpëton? Që po në buzin gjirin edhe ato. Po... Edhe ti kujton, oh, parmalati tak ikë, mori reklamën parmalati. Bab. E ça film algjiu që është, i kam menduar gjithë. Nice, nice, interesante, po mundoh ti marrësh edhe sponsorat. Ideja është. Do të vinë apo duhet vinë? Ky film algjiu që urren sponsorat. Unë urrej. Këtë pjesë duhet të di unë. Duhet trokasësh ti këtë dyert e sponsorëve? Duhet i thuash ti që unë kam këtë projektin në shkë filmi dhe do ishte mirë, ha? Apo vinë vetë ata? Në dinin time ti shkon tek studioja që do të marrë buxhetin. E cila ta financon me pajisje, me gjithë teknikalitetet që duhen për filmin. Dhe është shumë e komplikuar në Shqipëri, sepse jashtë shtetit, po e marr kot për shkakun me që është më e njohur në Amerikë, ja është industria më e zhvilluar dhe është një kompani e re nuk është, po mbi 10 vite që operon treg, po është e tillë që financon vetëm ta regjisorët e rinj, independent. A24, ajo kompani duke financuar këta të rinjt që kanë vetëm vizionin, po nuk ka mundësi të ka fituar dhe Oscar. Që thë? Sepse i beson realisht fuqishëm kësaj gjës. Po që, si shta thash, unë njof shumë filma shqiptar të realizuar kohëve të fundit, po nuk njof teknikalitetet në brëndësi të amam. Sepse më shumë se gjithë shka mund të kësha bërë dhe dhe mund të shkojt të një zyrë dhe mund të bëjë me filmin tjetër, që kam në mendje, po ideja është këtu që më shumë se sa kokçari dua që nuk dua kushte për atë që dua. Domethënë dua siç e dua unë dhe mbaroj. Sa bukur ke fol po. Tjetra nuk funksionon ashtu. Po. Jo më filmi. Ti duke marrë kështu aktor të rinj fare rrezikon dhe që filmi të ketë, për shembull, kam pasur ca filma shqiptar që don çalojn shumë nga pjesa e aktrimit. E kupton se ti rrezikon, do të ke një gjë aty në momentin që merr aktor të rinj ose njerëz pa eksperiencë, normalisht edhe ti rrezikon. Po, më shumë vi pa showbiz se aktor të rinj. Po, pikërisht. Koja para ca kohësh, kur isha me këto pushime të dimrit në shtëpi, të filmin prallë e kaluar, për mendimin tim nga filma më të mirë shqiptar të realizuar në njëherë. Pa. Dhe ishte restauruar dhe i kishte ngjyrat më të qarta dhe unë kisha më të lehtë për të dalluar kompleksisht apo ndoshta aty brenda. Dhe përveç të gjithave, aty ka shumë fëmijë që se vëre. Dhe shumë njerëz amatorë që luajnë aty. Ata nuk duket fare sikur janë amatorë. Pse? Sepse është magjia e regjisorit që bën atë film të duket i mirë. Unë i mësoj shumë fort kësaj gjë që ka aktorë të këqij në thonjza, por një regjisor i mirë mund ta bëjë një aktor të keq të duket mirë. Por një aktor i mirë nga një regjisor i keq nuk mund të duket asnjë mirë. Domethënë ti po thua që edhe Luciferi mund të jetë një aktor nesër. Po të gjithë edhe ti. Po. Edhe unë, më fal, se dëgjova. Jo, s'ka shanse të shtuaj dhive fare këtu i qinë. Po fetë ti fare në trur. E dëgjuat njerëz që dëgjuat që dëgjoni këtë podcast. Edhe unë jam një aktor. Nesër, mirë, do të takohemi domethënë. Do të takohemi. Po, në bësh rolin e asaj kurvës si nuk vjen aty në takim, ose vjen po kërkon çesa të taksisë. Jo. Të luajmë një me kuaj. Është çuni që nuk vjen, nuk është ajo. Është çuni që nuk vjen. Si nuk vjen çuni, ha. Do të bësh profund. Ti do ribësh Skënderbeun, kurse unë jam Kali. Po. Jo, do të thoj edhe një gjë, më duket shumë interesante, po në Shqipëri me që po diskutonim edhe për këto temat e financës, po edhe mundësive që ku mund të shprehesh. Është shumë paradoksale, Plago, po Kosova tani po bën 17 vjet pavarësi këtë vit në shkurt, dhe ka më shumë mundësi për të rinj, duke qenë se unë kam dhe ta miqtë mi në Kosovë, ka më shumë mundësi për të rinjt që duan të shprehen sesa Shqipëria. Dhe po e diskutoja me atë shokun tim, sepse edhe ai ishte apasionuar mbi këtë gjë dhe po më thoshte që aty në Kosovë vetëm dëshirën po të kesh. Që nga gjimnazi është një lloj target grupi që përcakton të gjitha kategoritë e moshave për të cilat ka një program. Për shembull, për ata që janë në gjimnaz,
Në qo se ke një ide, është një festival që quhet DocuFest. Dhe nga aty, ata ti japin gjithë financat, gjithë teknikalitetet, gjithë mjetet, gjithë çdo gjë që duash. Pas ka krijuar një sistem Kosova të mrekullueshëm për këtë punë. Atjetër, e kaluam me një ligj tani kohëve të fundit edhe është për përkrahjen sa më shumë të kinemas vendase, për të krijuar zakonisht kur janë rryma që definojnë kinemanë i vendi quhen New Wave aty shteti dhe Kosova po mundohet tani të bëj Kosovo New Wave, që është një gjë shumë e papar dhe neve duhet marrim shumë shembull nga ata. Po. Është realisht për t'u admiruar. Unë realisht se duhet rrokas Kosovën për këtë, edhe Për një më. Po. Edhe do rrokasëm vërtet edhe bëhet shumë qefi, po se kuptoj pse dy vende siç jemi neve, do të thonë okay, një kom po dy vende që nuk kopjojn fare gjërat më të mira nga njëri tjetri. Ishte mirë. Në këtë rast me që ti e ke pan first hand, domethënë. Po, i mësojnë shumë artit edhe marrë sa kam parë, kanë një lloj vizioni dhe qasje shumë të dashur ndaj kësaj gjë, se është realisht për të mbarshur. Ajo që do të diun për shkakun në momentin që ti prodhon një film, se ndoshta filma kanë prodhuar shumë veta ose kanë tentuar të prodhojnë shumë veta. Problemi është ku ti shoh fun, për shkakun, si përfundoj, si vjen ti në derën time që ta marrë vesh një dëgjues normal, për shkakun, përveç sponsorizimeve online ose ku dëgjon. Kush është rruga jote, ka një platform, ka një vend, e kupton çfarë them? Si do ta reklamosh filmin tënd? Duke qenë se jetojmë në Shqipëri edhe format e kontakt, domethënë format e promovimit janë tek përputhen. Ky është kurta nxjerrësh të përputhen ta bëjmë një gjë reklamën tënd. Po unë nuk jam për atë plakon. Edhe duke u munduar që të shoh, domethënë gjitha kanalet, gjitha ato që më pëlqejnë mua, po edhe shoh që vetëm nga këta dua që të jem in, po e marr kot tash, jo. Mua duke qenë se më pëlqen Corneri, ai comedy club që është në Tiranë dhe jam shumë fan si aty vendi. E shkoj aty dhe i them Lindës edhe Bellos, i përshëndesim Lindën dhe Bellon, janë shumë mirë që ty. I përshëndes. E shpreh aty për shkakun, un kam këtë gjë. Unë me Bellon mbrëm po bëja muhabet dhe ai tha që seriozisht po bëj film, po un jam aktor, nëse do të një projekt i radhës mund të bashkëpunojmë. Për shembull, këto faqet e memeve që kanë popularitet nga të rinj tamam, të promovon edhe aty. Gjërat in. Shikjo, kjo mënyrë që thua ti është në lidhje direkte me kontaktet që ti ke. Që nuk është se bën sens për një person të ri, po themi që nuk njeh asnjë, po thjesht ka dëshirë siç ke ti dhe vjen pika që xhiron filmin, po ku do ta promovoj? E kupton, zërsi nuk njeh njerëj. Po më një shumë, ju si morët popularitetin? Filluat të promovuat, morët vëmendje avash avash. Po realisht ne kemi zgjedhur vetëm atë, prandaj po them, vetëm anën online për shembull, e kupton? Po pikërisht, unë nuk jam shumë fan si madh i këtyre gjërave me Instagram. E po problemi është që qëllon që kalojnë vite dhe unë dëgjoj për një film për shembull mas 10 vjetësh që ka dalë ky filmi për shembull, e kupton çfarë them? Për shembull, nëse ti do kishe një website, supozojmë, dhe në këtë website siç e ka bërë për shembull pa fuskot snobi Anabelit, që ka bëri website, ti aty mund të kontribosh, ta shohësh filmin, që ti hapësh dhe në lek se në fund ditës ti ke nevojë për mbështetje dhe nuk është turp kërkosh mbështetje kur ti realisht bën një produkt. Kështu që në rastin konkret ti ke një vend ku njerëzit mund të bazohen. Plus pasaj duhet hapësh një gjë në media sociale, se sot vetëm me media sociale jetojmë. Duhet ta reklamosh. Tani kush është platforma? Për shembull, nëse platforma jote është YouTube-i apo Netflix-i, e kupton? Për filmat që janë të pavarur, për përdorit kryesisht kjo aplikacioni, nuk e di, e kanë gjuar, quhet Vimeo. Po. Dhe njerëzit i jedhin aty gjërat e veta dhe fillojnë e promovojnë. Po, Vimeo është një version tjetër i YouTube-it, nuk është aq i njohur dhe te Vimeo, për shembull, Vimeon e kam pasur në celular, por nuk është se e përdor fare pothuajse. E kupton? Është më shumë për këto content creator sesa për megjithëse ka shumë njerëz. Content creator, jo, mua më duket e kundërta faktikisht. Content creator më duket se është YouTube-i. Në momentin që do hap Vimeon o Filmagji, mua do ndali para filmi jo. Duhet ta kërkosh specifikisht, po. Duhet ta kërkoj atë filmin aty. Pra, që ta kërkoj, normalisht duhet më dali ke përputhen, ke reklama diku që të vrasë syrin edhe unë që të shkoj atë kërkoj pikërisht filmin tënd. Jo, këtu keni shumë drejt sepse për ta ilustruar prapë me një shembull, ne dëgjojmë shumë filmat e Ermal Mamaçit, Trilon Ozës, edhe Top Channel, që i bën tani. Jo shumë mirë që bëhen filma, sepse ka nevojë Shqipëria për filma. Po ju çuna dini për shembull që është një djalë në Shqipëri që ka bërë filma të cilët janë pranuar në Cannes, ka fituar çmimin e parë në Biennale dhe janë futur në Oscar, është i pari dhe i vetmi njeri që ka bërë deri tani në Shqipëri. Filma Biennale. Po, këtë vit fitoi filmi vet çmimin e parë për kategorinë e filmit të shkurtër në Biennale në Venecias. Po kush është ky djalë? Ai quhet Erenik Beqiri, plako, mund ta kërkoni. Dhe
Për filmin e parë, që quhet The Van, Furgoni, u futën në... Kam përshtypjen që ishte top 10 që jam më mirë në Cannes për filma shkurtër 2019-ën. Tek Oscar prapë u fut tek një kategori shumë e ngushtë që tani nuk më kujtohet ta them fikse fare, por ishte shumë shumë e afër. Ndërsa si vjet me një film që ishte produksion i Shqipërisë dhe i Francës, fitoi çmimin e parë tek Biennale e Venecias. Pse s'm ka rënë mua fare për ta parë këtë gjë, se do të jesh shumë i apasionuar për filmave që të kërkosh të gjëra. Ndërkohë unë dua të kem një akses të këtyre filmave shqiptar. Për shkak nëse do ekzistonte një supozoj një kanal YouTube ose kudo që përmbledh të gjithë, kur ju të gjithë juve që prodhoni, shkoni aty. Unë kemi, nuk ka nevojë, unë është si tip platforme, kupton që unë nuk kam nevojë të shkoj të kërkoj. Mund të shkoj aty, oh, paska dal ky filmi, ti jap një shans. Njësoj siç bëj dhe realisht kur s'kam çfarë bën Netflix. O profesor, ke pasur ato reklamat që janë krema të filmeve në trailerat? Po. Janë 5 minuta para se bëj filmin. Pse mos jet filmi i filmaxhiut për shkakun? Tamam, pse nuk flet me këto kinemat që ta reklamosh ose edhe me këto televizionet ose me platforma televizive që, hey, si mund ta reklamoj filmin tim, bla bla bla. Do shta dhe me lek, nuk e di si funksionon të më drejtën, po. Do më të një afer, pola dhe me një nga pedagogët e mire që kam në universitet, edhe po më thoshte është shumë e emër në Shqipëri. Ajo edhe po më thoshte që në qovë se do të duhet realisht që ta promovosh, do të ashtë është filmi më të klasin edhe bashkë, edhe më thuaj ku ke shef, edhe unë i thash që... Ku ke shef të bëjmë? Ço deri të mund të kisha. Mos i të marrëdhënie tani se nesër, nesër rritën në moshë ton i bie çik ajo konsistenca mishit edhe nuk do të bëni mirë. Normal. Edhe i thash unë nuk e di, duke qenë se ti profet kam parë në Instagram edhe ato podcastet kosovare dhe shikon edhe më sa kam dëgjuar që gjonda e Colorado Cukani në Top Albana Radio është një emision atje në Top Albana Radio. Që është për kineman, nuk e di atë. Më duket se është ajo goca e Gentian dhe Malia i në qënë tjede, po si jam nga dim. E diskutojnë për filmat, edhe unë i thash që aty do më pëlqente shumë, po nuk kërë se njofë njeri, thash. Aja po më thash të jojo ti njefë. Po si njofë, unë nuk e njofë, po jam njefë mua, tha. Sepse unë e njofë të vëndës drejtori të Top Albania Radio. Se ke marrë sërë që edhe... Në qofë se ke pasion, në qofë se e shprek të gjë, do dali dikush, në mos njeri tjetë. Interesante. Kjo s'më pëlqen mua. Ne ekspozojmë gjithkohës veten, siç po ekspozon edhe ti. Pse nuk ka një strukturë kur unë duhet rrokas? Pse duhet shkoj ke pedagogja ime që njeh dikë dhe ai dikush i njeh dikë tjetër, e kupton? Kjo nuk do ta bëj të lehtë për ata të rinj nëse që duan të shpërthejnë. Po, ndërkohë që YouTube-i është një platformë që ti thjesht shkon pa i kërkuar askujt asnjë ndër, thjesht e uploadon edhe kaq. Kur flet profeti për YouTube-in, flet për një platformë fikse për këtë. Jo YouTube-in tamam, po flas thjesht. Jo thjesht YouTube-in, thjesht platformë që merret me këtë punë për artistët e rinj që mund të kenë pasion në filmin, në muzikën apo diçka tjetër. Po, edhe mund të të shpërblejse, për shembull, ka të marrin shembull. Në rastin konkret, për shembull, është ajo që ka të drejtat e autorit të pothuajse çdo artisti shqiptar që këndon në YouTube, mos përmendim emra kot. Tash ja ta, nëse unë promovoj këngën time veç, kënga ime nëse përhapet do marri 100.000 dëgjime. Por nëse e ndjeke kjo platforma do marri 3 milion apo 20 milion. Kështu që edhe ti paguhesh në këtë mes. Domethënë, sikur të ishte një platformë e tillë, kur kishte të drejtat e autorit të këtyre, ti vetë atje i jep një lloj të drejtë për filmin tënd dhe i ndan fitimet e, në thonjza, YouTube-it, ha? E kupton çfarë? Po të pak të në ti e ti që aty do prezentohen me një audiencë 1 milion, sa e kanë ata, sa ndjekës mund të kenë, sa subscribers mund të kenë, e kupton? Po, fillon të reklamohesh ti, ekspozon pak vetën tënde, po. Bien në syrin e Luciferit dhe profetit. Po, në qëfëse ti filmat i bëm shumë me captions të huaj, apo me shkryt me do më thënë, mund t'i ndihesh dhe një audiencë më të gjerë, se filmi është, kjo është bukra filmi, që filmin tënde mund t'a shohë kushdo. Ora, do që ta bëjmë në një platformë. Jo, mua realisht jo më ka ardhur si ide startupi. Por, domethënë se e kam menduar tekstualisht një gjë që po diskutojmë edhe bashkë, edhe më vjen shumë mirë se nuk kishte një gjë për t'i përkrahur tonisma. Para ca kohësh po dëgjoj një intervistë që kishte dhënë një kohë që ka bërë një film të shkurtër tani afër, për të ilustruar pak a ka një platformë, ka mbështetje. Apo thoshte që në Ministrinë e Kulturës, mos shosha gabim, është një fond që i jepet, po janë projekte të selektuara që zgjidhen. Sa do ti mund të kesh shumë ide, po projekti jo do zgjidhet. Domthonë, ekziston një formë për ta marrë buxhetin tonë, po është shumë, domthonë, nuk mund që ta fitojnë të gjithë, kupton? Se normale do selektojnë disa filma dhe të tjera do lihen jashtë.
Po, realisht e ka menduar këtë gjën që po thoni për të juar një platformë të re dhe e shoh realisht që ka shumë nevojë, se ka realisht mungesë. Po, patjetër, patjetër. E po, profeta, e shikon ti çfarë moshë ka kë? Se kem më ambit fare. Më thënë këtë duke daqë. Ma me 20 vjetë që neve se këshin fare mëndime bukë që është, po ishim këmpit brylla. Në këshin më një këpizë, këmpit brylla. Por edhe unë aty e kam, sa për të qatë. Jo, dhe unë aty e kam, dhe unë aty e kam. Dhe thjeshtë e kanë refuzuar, dhe të në një japë. Po se the me njërët marim qësë. Normal, më bërëm ishë në hyrëve aty në atë moment. Bilet ishte moment ideal. Mirë bërën që folë, se nuk kemi më vënd për refuzime këtu dhe. Pare. Nëjse, mas ti podcastit ti nuk kërse të refuzosh më të përmëtoj. Jo. Jam i sigur për këtë. Goca bëni maj gjin. Ufa. Kur të vi momenti që ti me vërtet do të nxjerrësh filmin, ne do të nxjerrim në aq sa kemi mundësi tona. Që do të ekspozojmë aq me atë audiencë që kemi, besoj se do bëjmë mirë se do pak. Tashi, për lekët e tjera. Ndoshta ka ardhur koha. Pasi më vonë pra do nuk është. Një rol profetit ke filmi tjetër jot edhe kaq. Ndoshta ka ardhur koha Lucifer që ne të bëjmë platformën e parë të filmave, që të gjithë ato që bëjmë filmat vinë kanë edhe të platforma, ndoshta. Po do të bëjmë platformë plus 18 për me të rinj që kanë nevojë të shpërthejnë. Okej. Po që do të qenë edhe nuk kanë se ku ta gjejnë njëri tjetrin. Si puna vet filma gjithë. Është Tinder. Do keni shumë punë. Do keni shumë punë. Deri në fytyrë kur në punë. Buf. Nuk e di, interesante. Kjo është ideja, më kupton. Çfarë doja të bëja një pyetje? Duket sikur është shumë e vështirë të punosh ti në regji me një nga këto personazhet VIP, personazhet më të nzë të showbizit, që do promovojnë filmin tënd në thelb dhe do shesin edhe biletat e kinemas. Por në moment që ti mund punosh me këta, ballafaqohesh me arrogancën e këtyre, nuk do ta bëj punën tënde më të vështirë? Ai e di që është protagonist dhe ai e di që ai do shesi filmin. Nuk është se je ti në thelb, e kupton? Por si se puna është jote. Plak, se s'dua të. Nuk dia ishte qartë. Jo, shumë i qartë kjo. Nuk dua të shitem si kështu, po unë kur e shoh një dikush po vën portë me mua, thjesht e nxjerr jashtë ikos punon me mua, nuk ishte kam figurën. E filma gjithë më pëlqen se karakter. Unë profeta. Se bëj dhe box kështu në. Në. Ja shëringu direkte. Po nuk merr para merr me mua. Okej. Po jo, se është absurde ideja që ti më ndosëm kë mua ndonë. Po jo, më plak fare, nuk më kë. Thjesht ik, nuk do, okej, vazhdo, nuk e shoh fare këtë iden që do ta mbajë unë këtë mirë, do i lë dhe unë bëthëm ti po ta kërkoj ky se ky do shesë bilet dhe mirë. Jo, bravo. Ti po bën filmin tim, nuk po bëj unë filmin tënd. Ja përgatit për ditën që do i vi. Ndonjëherë do të jesh edhe i kujdesshëm dhe ti je gati për goditjen e fuqishme, sepse një ndonjëherë është thjesht një goditje, dhe ndoshta një aktor i mirë të duhet një ditë për atë iden tënde më fantastike që ajo të shpërthejë. Se ndonjëherë neve që prodhojmë për shkak kështu produkte siç bëjmë në një podcast apo ti një film, ti do që të vesh ke veshët e duhur, se ti e di shumë mirë që filmi do të pëlqejë të gjithë. Në 1 milion veta, supozojmë pëlqejnë 100 mijë veta, po ti do që ato 100 mijë veta që do të pëlqejnë ta dëgjojnë të gjithë. Domethënë ti do që atyre të shkojnë në dorë, sa më ato 100 mijë veta mund mos ata mund mos ta dinë fare ekzistencën e filmit tënd deri në fund jetës së tyre, kupton? Dhe ti sapo humbe një audiencë shumë të vlefshme që mund të vlerësonte edhe nga ana financiare. Nga njëra anë e kuptoj që unë mbase jam dhe idealist nga mosha që kam, po më mirë e di që po e shohin 5 veta dhe ata 5 e vlerësojnë realisht sesa ta shohin 100 mijë të thonë po ç'a film lesh është ky. Okej, po problemi është ja, drejt. Mund pëlqen motivimin që ti ke, por kur mos thuaj kur. Ti thjesht do të bish në vesh të dur, po që të bish duhet të jesh në lavatriçe, duhet xhirosh gjithkohës. Patjetër, të dalë ky film që del ose këtë muaj ose muajin tjetër, kam direkt idenë dytë që kësaj radhe. Ky është filmi jot i parë, ky që del tani? I parë jo që kam marr pjesë, po i pari që kam ulë regjin skenarin edhe një duart rrogiti. Nëse, duhet ta shikoj, jam shumë kurioz tani. Direkt mbasi mbarojm këtë me atë djalin e kamerës, sepse jemi realisht e njëjta faqe për kushtin e kamerës. Jemi direkt gati për filmin e dytë, kupton? Po në kësaj radhe nuk është, domthonë, siç janë dy djalë dhe vajza që kjo goca shkon aty në det tani trajtohet nga kuvështrimi i djalit, kupton? Është pjesa tjetër. Për ta marrë nga të dyja anët. Edhe po punoj me atë tani për skenarin, po që ideja është mbasi të dalë ky. Po ke vënë re për shkakun që filmat shqiptar gjithmonë mundohen të prekin një plag shqiptare. Ndonjëherë për shkakun kanon e Lek Dukagjinit, ndonjëherë Gjakmarrje, ndonjëherë Kutigjon, siç mundohen për këto gjëra.
E kupton? Po këtë është shumë overdone. Po pra, prandaj po them, e atë do t'rregoj që pse mos merremi për shkakun me një gjë kaq të thjeshtë si një gjë sociale. Nuk ka nevojë të ketë drejt për drejt ti diçka kështu, domethënë do më thon se patjetër. Ti mund të jetë një film i bukur dhe kaq, e kupton? Nuk ka nevojë të jetë të ketë një domethënie për Shqipërinë apo për, e kupton? Pikërisht, unë kur po i thosha atij djalit të kamerës që ulëm në fillim po diskutonim që si e duam të filmin që të dalë. Djali kamerës. Djali kamerës quhet që kameraman, ja, nuk është një gjë. Okej, po. Ky është vetë burr, plak, gjithë ato që thot vetëm si vjen zor burr, që thotë kanë bërë gjithë ato. Ulaj dhe i thash atij djalit kamerës, ky është skizofren, do të thotë që po flet me vete duke pirë cigare. Personalitetet e mia këtu. Po. Ne kemi djali kamerës, do të di që kamera. Po djali kamerës. Do ta bëjmë një film tjetër. Edhe kur ula që po bëni më abdet, për i thosh e që këto filma dua, që të njajsi, do më të njajsi këto, të marim pak njërimin e filmin, ta kemi si këto filma. Dhe duke folur për të, po e shikonim që ishim në të njëtën anë. Po, djali kamrës, dërkollu që i verë, po mira më e ruaj kajnë në busë, dhe bëjmë. Okay. Po pare më kare dhe bëjmë në, se si shqipë ropë në. Po përgjigjet gati. Ok, o djali kamrës, po, mund edhe të më inspirosh me nejvën. Unë e shqipë ropë dhe bëjmë direkt dhe marim bleka të të zhajtë timë. Si e po. Do, e, a trim qitë nate në? Ta mbarojmë të dyja filmat. Ok, edhe e i djali kamrës që thot, po për të vlasit, a rritë direkt e filmet, të bëjmë në. Dhe u lëgën e të partë. Nërkohë e i s'ka përra si gjatë, ka gjurur vetëm 4 orë. Po që ke vërë? E, përshëndesim djali në kamrës, so, dhe dhe gjojnë e sajtë. Në që i të podcast nuk duhet me ndoj u kesh për ne. Po jo, ideja është që kur merë ca njerës për ti, të punon e ekipin të në duhet kesh për asyur që të jenë idet aty. Të mëndë që tjeni në të njëtën the same page, e kupton? Edhe linje. Po, linja, faleminderit që. Mhm. Siç thuhet fillimi marr gjysmën e punës, kjo për mua është 34 edhe punës që bëra. Në momentin që ti e ke ekipin tënd që e kupton idenë tënde dhe mund të ti mshoj asaj gjës. Dhe realisht është gjë, më do të thonë me fat, po është edhe gjë më e bukur në ditën kur ku shef që jeni aty. Shumë vërtet. Bravo, djali, bravo. E po si reagojnë për shumë njerëzit që ti njef në detën si që thej që ke marrë 3 refuzime në momentin e parë që ti thua unë po bëj një film. Se nuk është se është gjë e përditshme që të dalësh me iqunë dhe thot e që aspiroj të bëhem regjisor në të ardhmen i madhe. O prof, e ke parë këtë që kanë nxjerrë Corner Itania për këtë rubrikën e re që është për blind date? Jo, se e do të kam dëgjuar diçka të tillë që vënë aty për të njohur me njëri tjetrin. Po, ishte këtë javën që kaloi, ishte hera e parë që e bënin. Mm-hmm. Edhe ishin dy çifte që nuk njiheshin me njëri tjetrin. E një moment aktual Linda thotë që ka njëri tjetër që do ta provojë, dhe unë isha me shoqërinë time, kisha edhe bellën aty. Po çfarë thotë mua? S'ka rulën. Po do të njohësh dikë, futu dhe njife, kupton? Po. Edhe, okay, ngre dorën. Edhe i them njëri nga këtyre gocave, edhe po e shifja që nuk ishte aty, kupton? Nuk po e konceptonte dot të thjesht ishte talljekari e gjithë gjëja, po që nuk ishte afta perceptonte atë që po thosha unë në moment. Jo se ishte pa afta jo, thjesht nuk ishte... Si ve gjithë dhe me thënë, Iko? Fare, thatë fare, përëm. Po si bjerë gjallë... Gjallë me fungur ishte... Nuk ishte afta jo ta perceptonte. Ma tjerë. Ja, mu në mërhumë, ka që, në qatë mërhumë. Uaj, uaj që e mërhumë. Edhe vajta mbrëm prapë, mbrëm ishte nata sekrete, dhe? Shkoja ty... Ta një sa herë që ka blind date aty jam unë. Tu i razilës. Trink. Hajde. Të gocën që dola unë date i kështë marrë në punë. O të e shifësha. Qa ke bërë, Linda? Qa ke bërë? Kështë steci me... He, po, ne që e pam që steci me të shifë. Sigur e mori që, okej, mos shofë më këtu. Jo, interesantë është. Jo, Linda më të këtë papë shumë që kjo nuk i ka dhe në shansë asë njërin, kështë që kjo meriton të jetë banakjerë. Po, edhe kjo ka bërë. Ishte realisht sa më pa bëllë, që po kutësha me të këtë grupin që isha, po qeshte, dhe unë se dhja që po ndotë, dërsa e pashe dhe ata. E thot kjo shokuim, në apër sot, mos prit në shopër shumë plako, me këti që bërë. Ishte, jo. Bedo kur të bërë një filmin e rrëmës. Unë të që ta zjeroshi që ka të diapazonin e pidhit, pletë nuk mund të gjuar vetëm ke kornin e burë. Jo, mos mund të them kam gjuajt vetëm dekorin, pa ty ishte kjo e fundit. Okej, po më tregove refuzimet e tjera në jetë. Po, jashtë kornit. Do të tjera tani.
Atyre, sa ko kemi? Tirat e fundit. Sa ko kemi, sepse... Nga vinë të refuzime, kemi, e shumë i rëndë në të folim. Nuk diti knaqesh femrat jeshtë të kalon një kod bukur, dhe të fundit direkt në problemet e tua... Tash që nuk diti knaqesh femrat, sikur ka i në dorë, s'është lidhja aty, për... Një njerë njerë ju thot fjallë të dura... Nuk ishen krevatere. Sa i thirë dirin krevat do të shkoj. Jo, e kuptoj, po... Ose nuk ka rëndësi a knaqet dhe s'knaqet. E kam fjallë se më kujtove atë momentin kur në këto shohet, reality shohet shqiptarë që vini moment një femër dhe në me indjarë dhe a i thot, ho si do më bësh për vete. Dhe me ndo presioni që ka një mashkull në atë moment kur a i thot, ho si do më bësh për vete, të shofin gjithë shqiptarët dhe ti tani duhet të bësh në një gjenaj trik magjia, e këpdo? Dhe ajo pret që ti bësh... Rëm pëm përërëm pëm përërëm pëm përërëm. Po hoj, si do më bësh ti mua për vete i herë, që të më tregosh që më ke qef. Ja pa ullë të birilat lartë. Ha, jemi më regull? Hajde, flenë, sot, kjena. Hajde, të krevatit. Jo, po, mendoj që filmat Gjiu duhet tjetë pak më chill. Se në që se shkonë në tregonë aspiratët dhe vete, pra një them që pra një ke marë refuzime. Nuk të lejohet ty që të marë refuzime. Nuk më shumë interesante, profetën. A i mund të marë refuzime sa të dush, po unë të këshilloj që erën tjetër. Unë të isha gotë. Ik me kameramanin dhe me i kamer, edhe i regohon gjitha gjërat. I thua saj, a gjitha, pimi i kape, o që është këtë kameramani? O, ke besë di se, unë jam bëj filma dhe jam YouTube që, i këshu YouTube beast. Që thua? Po, edhe dhe atë ishtet një fja ty, a jo të thotë, wow, më do marrë pjesë në një emision. Ta ka këtë gjion? Nëjse, po. I shalatesën. Kameramani me ndoja të personi plako që i qindë gjitha, edhe ka të cigajnë që i makshu se në cep të buzës duke rënë për poshtë. Edhe me flokët e lëpi me sipër, tip italiani me kanatiere të bardhë. Sa seksi. Edhe pandaj, filma Gjiu, kelpa gjë. Mase. Nga nëntori, se... Kanatiere leshi e kam, e pra e, si qënë ato, fanella. Fanella, fix. Nëse, nuk e ti, më intrigon. Edhe ke pasat edhe refuzime që tani, në fillim. Nëse më këto refuzime të shtysë shtys, po normal. Është vetëm 20 vjeç profeto. Dhe ka kaq shumë gjëra me thënë, prandaj më pëlqen. Po është gjë e mirë nga një rand, po mendoj do ngushëllosh vetëm një herë, nuk e çaf kon edhe i kujton gjitha gjërat tash. Okej, okay, të paktën kjo fear of rejection të vonë ik kur sa më shumë edhe të refuzojnë. Po sikur këto refuzime të frymëzojnë që të bësh një film për një refuzim. Për shembull, pse nuk bën një film? Kodën. E kam gati filmin tret. Një sekund, po kjo është ideja më fantastike, po të bëjë realitet dhe vërë edhe emrin tim aty. Gjoni me vëmendje. Pse nuk bën një film ku ndoshta mashkulli mesatar shqiptar të ditë pranoj një refuzim nga një femër? A? Faleminderit. Po kjo është surreale, se nuk ekziston si gjë, nuk e përballoj refuzim. Po. Bëj kështu ti fantashkencë. Po vjen aty me atë gëmën edhe çalon ti çikse si a thash në fillim aty edhe mbën edhe portë mua, më thot. Po jo, gocë, s'bëhet fjalë. A do të qias do të qias. Nëse ky film i plak mund zgjas vetëm 4 sekonda në perëndim. Nuk shkojmë bashk. Okej. Pikërisht, bësh një film shumë ku një meshkuj në këtë film shumë të marrësh tre meshkuj të ndryshëm, tre skenare, tre çifte ose tre meshkuj që po gjujnë dhe tre mënyra të ndryshme refuzimi. Është i pari që e pranon qartë faqe, okay, më refuzoi, nuk ka se gjë jeta vazhdon. Është film. Ë? Është sketch, nuk është film. Jo, po më ti ai që mund ta bësh. Sketch të zboti apo okay, po. Tamam. Na bukshu kot. E, po pasha të Stallonen, ma me në Rocky 4, për profet? Ma me në se. Na qove në kohë 20 vjetë më avë, plek. Se mbaj më të. Jo, se më kujtu të një Stallonen që kërë kështë takuar atë. Si mund bash mund, si mund bash mund fragment nga i film. Kërë i tha, egzaksisht. O, po flasë për intervjisën Stallonen sa një, që është në moshtë madhore, le të themi. Edhe tha, në moment e parë që kështë pas kontakt me Ivan Drago, me atë Rocky 4, që s'ja di emrë si. Kur hyrë në dhomë, e kuptova që ky ishte dhe ishte e që mund të marrë kundërshtar për këtë rol. Se ishte tha totalisht gjelos për atë, ishte një 2 metra i gjelë. Buzë, mosa. Unë këtë do rafë. Shpatla e bërë. O plak, u bëra gjelos, tha, gjithë syti kishin ka e i tha në dhomë. Ok, tha, unë të do rafë të bësirën. Do të marrë në film e do të rafë. Se një dhe reali nuk e rafë do të. Kështë që do rafë të filmin. Më falë, kalem këtë detet. Jo, kam një pyetje me që jemi këtu. Mendoni çuna që zhgënjimi vjen gjithmonë nga pritshmëria? Po,
Pa tjetër, pa tjetër, shumë vërtet. Se po diskutoja me dikë dhe kisha mendimin që jo, ose më shumë më flisnin që për argumenti tjetër që është për po, aq më shumë po bindesh, edhe nuk doja të bindesh. Jo, zhgënjimi vjen nga pritshmëria, po dhe një jetë pa pritshmëri është boshe fare, kështu që zhgënjimet të ndodhin. Do të thënë është na njerëz është e pamundur mos kesh pritshmëri, se edhe ti i kësaj të për sa gjëra, për shkak ti bën një film, ti je shef mezi e mbaron thua, oj, shah, mezi presta shohin të tjerët, ke pritshmëri gjithkohës. Edhe atëherë kur ti thua, unë s'do kem pritshmëri për femrat, do kesh, se është thjesht e pashmangshme. Por që sa më shumë ke pritshmëri, patjetër që do kesh zhgënjim. Po vetëm për të kuptuar ajo që me kalimin e kohës kupton që zhgënjimet do kesh gjithkohë, sepse kështu funksionon jeta, kështu është jeta. Edhe nuk ka nevojë të ngjeshësh në çdo zhgënjim të mundshëm. Ajo është sfida jote e rradhës që ta kalosh këtë zhgënjim me qëllimin tënd të ardhshëm që mund të kesh. Wow. Edhe ideja është që nuk funksionon kështu me një kurs online motivimi. Kaloj këtë zhgënjim. E di po shifsha një Lucifer me vetë. Është një status në mendjen tënde zhgënjimi. Po, jo, po shifsha me vetë një. Është aty, mund ta kalosh. Motivuese, një motivuese online që po thoshte energjia se këtë kam dëgjuar shpesh. Që dhe kam thënë që këto që manifestojnë gjatë gjithkohës, manifestojnë, ka dalë fjalë manifestim tani është bërë gjë më e kuptoj më komune e mundshme. Po, është një tip përdorim atë energjia. Po, pikërisht pra, energjia për shembull është potential to run shumë në shkencë. Ndërkohë që ne kemi kthyer çdo gjë në energji. Ndërkohë që realisht jo, nuk është ashtu siç duket. Tani në rastin konkret kjo po thoshte që ne jemi uji ka ndërgjegjen e tij dhe ne jemi 85% ujë, 70% ujë njerëzit. Kështu që nëse ti arrin me anë të ujit, domethënë mund të motivosh veten. Çfarë bën merr dy gota tha bosh, një gotë bosh, një gotë plot me ujë, fërko duart. Përshurrën aty. Jo, fërko duart që të krijosh energji. Dhe duart si të ngrofen, vëri rreth gotës me ujë dhe pastaj merr gotën me ujë dhe hidhe ke gota bosh, po ndërkohë që po e hedh ujin, domethënë mundohu të flasësh atë. E manifesto atë që do, për shembull, dua një PlayStation 5, dua një PlayStation 5 dhe pastaj ai uji do ja transmetoj energjinë sepse ti veti je 70% ujë, ke uji që ke ti në trup dhe papritur ajo bëhet realitet. Unë nuk e di se si funksionon këtë gjë, por ajo tha se e forta këtyre gjërave, domethënë këtyre njerëzve që bëjnë këto lloj motivimesh, është që nëse nuk funksionon kjo metodë, ajo thotë ti nuk e besuar mjaftueshëm. Kurse nëse funksionon, atë thash, e kupton? Kur realisht nëse ti do e blesh PlayStation, mund ta blesh, e kupton? Është një gjë, po. Po ne po mund të fillosh kërkosh edhe gjëra më madhore se PlayStation apo. Po pikërisht. Që nuk do të funksionojë. Pikërisht. Do të thotë është dorë me një, njësoj si është njësoj si kur lutesh për Zotin, domethënë. Ka të njëjtin outcome. Më kujtove pak atë, e ke dëgjuar atë me Jim Carrey që thotë që më tha ajo kur isha në kishë që lutem për një biçikletë të asaj Zoti, pastaj ajo gjeta biçikletën aty. Ai kishte më shumë për manifestimin si gjë sesa për lutje në them. Jo, unë kam dëgjuar edhe tjetër, lutje Zotit për një biçikletë nuk ta jep. Shko vidhi biçikletën edhe lutju edhe kërkoi falje. Dhe ja ku e morë. A mos kërkoj falje fare, vetëm para se të vdesh. Jo, kërkoj falje, Zot, më fal që vota biçikletën, po unë jam i varfër, mos kërkoj bëj. Mos e vota Zotin të plan. Vish ka bëj me vizi i varfër. Zoti shkodran në gjëja më fantastike në botë. Çe ke bëvë rizojt, ja ke kënë mira. Po ato teorinë tjetër që i flasin luleve. Do të flasësh luleve që të rriten apo? Nga dëgjuan? Po. Me dashuri, momentin që thua, e ti duhet të rritesh, japësh energji pozitive lules dhe lula direkte e merr formë. Nuk e di se çfarë funksionon aty, po energji ka, e sigurt jam bindur. Po, një transmetim energjish. Shumë interesant. Po dirish miko gvyshke ta plagos se i pengon diellin ti edhe u transformoi amerikan. Jo, nuk e di. Ti plagosh dhe luleve që rrodhë. Un kam një 20 në shtëpi, duhet të rri çdo ditë me ata. Po janë çakrat. E dini ju çan çakrat? Avatar e kam gjuar kështu. Tjetër është. Ë, çan. Kemë rrugë kam dëgjuar çakrat, ato energjia që po pra energjia. Është një energji e brendshme që e nxjerr deri ke duart dhe pastaj mund ta shfrytëzosh për gjëra më dhora apo. Po, është kjo energjia. Deri ke duart. Pastaj kur vjen ke dora, atë çfarë bën mendja aty. Ë, nuk e di. Të bajë ata. Taksist. Nice. Çfarë po thon? Kur më tha Luçi që do të bënim podcastin sot, po dëgjoja pak ca episode nga ato që më pëlqejnë shumë edhe keni folur në disa episode, por në njëri nga ato që po dëgjoj ishte pjesa e abortit tani. Edhe trajtuat një temë shumë interesante aty se si kur e heqni jetë. Domethënë po trajtoni disa lloj tematikash, dhe shumë mua skenarësh. Dhe mua më erdhi në
në mëndi një shumë u nga bota e kinemas. Është një regjizor suedez që ka punuar shekullin e kaluar, dhe njëhet edhe sot e kësaj dite nga më të mirët në botë. Dhe ai një dit lexon një letër e kishte shkruar ama e vet, që se si nuk donte ta mbante në jetë. Domthon ishte dashur ta abortonte. Dhe ai pikërisht këtë gjë e kishte kthyer, domthon i kishte dhënë fuqi dhe ky ishte zëri i tij që kishte përdorur në kinemaja pra. Dhe veprat e ati njihen sot nga më të mirat. Po të njëjtën gjë thon dhe për atë, kush është ai, për shembull Beethoveni apo Mozarti, diçka e tillë. Që edhe atë donte ta ishte e ima, po nuk e hoqi dhe pa pritur doli. Po pa pritur doli një gjeni. Tash e kuptojm rastin kur ti nuk bën një abort dhe pa pritur ky fëmijë është Einsteini. Po, shumë e vërtet. Po 1 milion raste të tjera ku janë thjesht njerëz. Njerëz si puna jon, po, që më mirë mos ishim këtu. E kupton? Po, është pak a shumë një paralele me atë pjesën e tij. Asaj është si të ndihesh keq tani për çdo herë që ti masturbon, kur një nga ato spermatozoide po dëgjente vezën e dur mund të sillte në botë një Einstein. Edhe ti tani thua, "Ah, sa gjëna, ky spermatozoidi, don imagjino sikur para se ti të bëje për shkak, e zëm se ti je babai i një Einsteini të ardhshëm." Dhe edhe ti e ke ngjizur këtë vetëm me një natë e njohur me tiamën e këtij bot seks, vetëm një herë tek pull. Derdhje brënda a i lindë. Tani, supozo si kur atë dit, ti, me ndoqë për shumë që, unë atë dit birë, pare se të bëja ty, të bëja seks me mamën tënde, unë realisht të ti bëja me dorë, po nuk është se i rash me dorë, se na që erdi mamë jotë, po mos ishë mamë jotë, do i bëja me dorë, dhe pase do bëja seks me mamën ta që të zjasja më shumë. Edhe më ndodh që do të humbja dhe ai tani merr këtë letrën dhe bëhet një regjisor. Mami nuk ishte mirë në seks, që zgjatë më shumë. Jo, ideja zgjati fare kë, po. Nëse ideja ishte që un babim do më kishte atë lavaman, po në fakt priti, faleminderit, e kupton ti. Nuk është se e kupton çfarë? Ja fut kokën te lavaman. Ideja është shumë mirë, mund ta interpretosh si të duash. Domethënë masi ka ndodhur diçka, është e thjeshta interpretosh. Janë si puna këtyre të pasurve që kur bën të pasur, thonë e çka kanë bërë un kam punuar që ku kam filluar jetën, harrojnë që çdo njerëz është produkt i shoqërisë. Çdo njerëz, domethënë çdo gjë që ndodh me ty është produkt i gjitha ngjarjeve që ndodhin kudo në botë. Pra ti nuk është se thjesht u zgjove, domethënë ka të bëj shumë vetëm fati aty. Ti ishe me fat që kishe këto gene, se ti mund të kishe gene që nuk të favorizonin për shkak për film. Si tip shumë e i dhëmë mas filmave, ndoshta ke një vizion mas filmave, unë se kam. Unë nuk është fajim se unë se kam. Unë këto gene me janë dhënë, që unë nuk jam i dhënë në ata aspekt. E kupton? Ashtu si që dikush nuk është i dhënë diçka dhe nuk ka faj për atë që nuk është dhënë. Nuk është vetëm genetike, jo, absolutisht, mora një gjë, pasaj plus si e ke pas për mirin, me këja hasur, me këja, ti ke linë Shqipëri, po të kishe linë në Afrikë një fshat, ati ndoshta zëkëshe kur shantit bëhe filme, non? Po kështu ndodhë në njerë, familje artistash, fillojnë e trashigojnë atë pjesën e krijimtarisë, vetëm sepse ti rritesh duke parë babain tënd duke luajtur filma, e normalisht me çfarë ëndër do rritesh. E pa, kam fjalë që këto njerëz që pasurohen kështu kanë qejf pasaj të tregojnë, edhe kjo ndodhen në Shqipëri, me shumë vetë në Shqipëri që janë pasuruar, sidomos pas viteve 90 që ndihen privilegjuar, ndihen që janë më të zgjuar se ty, ndihen sikur çdo pasuri që e kanë sepse janë zgjuar, kurse ti që s'ke ti je idiot. E kupton? Sepse ti nuk ke aftësinë e dur për të bërë pasur, ndërkohë që unë e kam. E kupton? Dhe marrin suksesin dhe ndaj disa prej tyre madje duan të çesin suksesin, duke thënë që hajde se tregojmë si bëhet. Kur realisht ne dim shumë mirë se suksesi nuk është se ka një formulë bazë, se po të kishte 2 plus 2 bën 4, do e bënim gjithë, do ishim gjithë suksesëm, do kështë do kishim kush lante dyshemen, edhe kush të fshinte rrugët e qytetit. Po në teatr, se ke menduar ndonjëherë me qëse 2 e 2 bën 4? 2 e 2 bën 4, a ke menduar ndonjëherë në teatr? Me vërtet? Kush e unë? Po ti. Që të ke menduar në teatr? E, po si kur ti plako të marrë qitarë? Bësh një shpallin të ndër. Po. Shikoj, një nga gjërat që unë duaj që të bëjmë shumë këtë vit është që ikem më shpesh në teatr sepse po thuaj se nuk e njoh. Ikem në jug në Sarand, aty ku ke qenë. Po si nxjerr gjëra. Duaj që të realisht ta shoh se si funksionon sepse shfaqje teatrale që kam parë unë, ka qenë vetëm nga televizori që janë regjistruar. Kupton, flasim pas 176 persona plus, jo ata e druajnë këto gjëra, e ke parasysh? Po duaj që të ikë realisht sepse dëgjoj vetëm fjalë mira. Po nuk i kam parë asnjëherë se si funksionon. E po çka kredhe për shej pallati 176, ëh? Perl. Mua më pëlqen më shumë 8 persona plus. Edhe 8 persona plus perl. Perl. Ëh. Edhe bindja ime është nëse një aktor do ta provoj veten, teatri është mënyra më e mirë për ta vërtetuar, sepse kur je në film,
ti ke këtë gjën që ose bëra mirë e bëjmë dhe njërë tjetër, o nuk e ngrita zërin dhe ka që. Aty në teatr plako një herë ke mundësi, o e bën ose e bën. Ke audiencë që po qikon dhe ata po të gjykojnë. Por në një të nkojë dhe duke parë nga këvështrimi audiencës, audienca e shef atë dhe ndihet si kur po e jeton një jetën e ati, parësisht edhe në film ndihet kjo, po nuk ndihet kaq e gjallë sa aty. Të shumë e prekshme dhe është madhështore se si mund të përjetosh kaq emocione të mëdha vetëm nga kaq gjë. Kupton, ai mund të transformojë ty, mund të çojë për shembull në kohën e Shakespeare-it, duke dhënë atë gjë. Dhe ti ndjen vetë sikur realisht po jeton kohën e Shakespeare-it duke i parë atë si performon. Ajo është ideja pra që nëse arrin të transmetosh atë, aty i aktori tamam. Prandaj po them, nëse një person do të bën mirë në teatr, është shumë i prirur që të bëjë mirë edhe në film. Prandaj pëlqejnë më këto filmat porno për shembull, plako, sepse realisht ajo transmeton sikur ti e vërtet duke bërë seks. Kur e fut ai për shembull nuk thotë që ka, e kupton se vazhdo. Edhe vërtet është që nuk gënjen dot as veten. Po të pëlqejnë ky film i shpirt? Jo, po pse? Pse je dru? Nuk e di. Po më e bukur është filmat porno që nuk kam mend asgjë. Nuk kesh parë në gjithë filma porno, po asi gjithë më mund. Asi loj skene, asi gjithë specifike, asi loj historie. Bukur. Edhe sarë që shiko një, duket një film i ri. Një film totalisht i ri që se ke parë në njerë. Po me të njëtën historie, po me të njëtën kolonë. Po më katë jeshtë që për regjizorin ati filmin porno, është më katë që ne nuk e shofim atëherë fundin në ati filmin. Po, imagjino se ai ka bërë atë gjithë historinë aty, ka bërë çdo gjë. Po femrat i shohin, femrat i shohin deri në fund, se presin që të martohen në fund. Po, presin që të martohen ato. Se duan të dinë se si reagojnë mbasi qan apo? Jo, duan të dinë, a do martohen apo? Duan të dinë, a do ta përqafojë kimi pasi të bëjnë seks. Po, ata do rrin krevat aty pasi doon që trin kleta për këdhelen para se ai ti është lodet i kim po. Imagji, fakti që s'reagove tregon shumë për jetën tënde seksuale. Un po të gjitha këtu me zell të madh. Okay. Pash një film shumë të këndshëm tani në Netflix. Quhet Marriage Story. Po sa bukur. Ai është një nga filmat e mi preferuar. Se vetë kohë po sikur kemi bënë fjalë. Ajo hyrja më pëlqen shumë. Nëse thuhet ti s'ka problem, po hyrja. Nëse dua të them që filmi nuk është me një buxhet shumë të madh. Duket. Jo. Duket. Ama skenari, historia. Ka një buxhet, por nuk është shumë të madh. Profetët ta sugjeroj ta shofësh. Skalet i Johansson nuk është në pikun e vet sensual, po gjithë si jep. Është një performanse më të mirë të saj si aktore në fakt. Pikërisht kategoria që më pëlqen mua, sepse ata po eksplorojnë ndjenjat e tyre, por në ditën kohë shumë kontemporane, shumë moderne. Kupton? Ajo ndihmon, po, të ndihmon shumë të njohësh veten, të ndihmon shumë të jemi perspektivë të re për tematikën e divorcit. Profeto, skena hapse aty filmi, janë burri dhe gruaja që lexojnë i ka thënë terapisti. Janë në terapinë shift i ka thënë që shkruani anën më pozitive që të pëlqen të partneri ju. Dhe filmi nis me letrën që këta lexojnë për anët e mira të partnerit tyre. Po edhe gjërat që nuk i favorizojnë shumë, por prapë i pëlqejnë. Dhe në fund fare kur mbaron letra nga dy anë, ajo Scarlett Johansson thotë për shembull aty, kjo është e pakuptim pse po e bëjmë këtë kur duam të ndahemi. Do të thonë mënyra se si ai e hapi tregon gjithmonë se si do ecë si filmi. Po një të njëjtën kohë edhe është gjenialitet se si mund ta nisësh ashtu aty. Okej. Ti e ke parë me syrin tamam me regjizorin, ose kisha parë me këtë si po. Bravo. Shumë mund të shajë momentin më në fund. Mos ja thuaj fundin, mos ja thuaj historinë. Thjesht është ideja që është shumë bashkohore. Po. Do të thotë sa punë më të duhet të bësh diçka të tillë. Të duhet punë, pa diskutim që duhet punë. Po në momentin që kur ti je i vonë punë nuk duket si punë. Vjet. Nis tani e marrë kur dal pesë. Jepi numër tani. 10 duan. Ideja është që të duhet punë, të duhet e buxhet, po nuk e ndjen fare kohën kur bën atë që do. Edhe është domosdoshmë shumë utopike kur e themi, po është realisht një gjë e vërtetë kjo. Kur ti e shef që ajo që po bën përputhet me atë që ti kishe në mendje, ai emocion është realisht i papërsëritshëm, nuk mund ta përjetosh në asnjë gjë tjetër. Shumë. Kur shef vizionin jot, po vjen në jetë. Nuk e ndjen kohën kur bën atë që dosh, në vërtetë. Kjo është Lucifer kur bën seksion për një 4 orë dhe ti duhet të mbijë vetëm 10 sekonda. Po. Ti je thjesht i ulur aty vetëm ai godet nga mrapa bam bam bam. Do vi moment që të prish besoj. Ne duhet ta mbyllim këtë podcast sepse shkojmë të se pikërisht ku ai ikën kur bën gjë që ke qef. Në fakt ka ngel film argjill me të vjetra, e kupton, kur ne zgjasim nga një orë gjys po. Po nëse ti realist rrezik do ti bësh kat ti po. Ideja është që kur do ta editoj unë një film, profeti merr aktor aty.
Po. Un jam aktori. Profeti që lut me kamerën nga vendi ku ndodhet apo. Kjo është filmon veten. Po, kam vënë për shembull që ato episodet eksplozive me të ftuar, kur jam femër jam mbi 2 orë. Kur jam me çuna pastaj 1 orë maksimumi. E, fakt ne kanë thënë këtë Blago. Po kështu është kur s'ke pidh, se kupton. Blago, gjithë të dizavantajë që ka marrë femër ndër vite, ne mundohemi që t'i kthejmë në barazi. Okay. Po, bra. Po, po. Të meqme. Nejse, hej, faleminderit që t'gjoni, mos harroni të na kontaktoni në DM-et e Alo kam i pyetje. Po profet, mos harro të shënosh që ja. Të citosh dhe numrin tënd të telefonit. Po patjetër, ej, mos harroni që të na shkruani në WhatsApp në 069 57 92 100, 069 57 92 100. Gjithashtu dhe në DM-et e Instagramit. Edhe të na mbështesni në Patreon sepse vodka me limon. Edhe. Ej, mos merrni telefon nga ai numri, ja vetëm shkruani. Vetëm shkruani. Keni histori për t'rregu. O tyta, mos merrni telefonin. Gjithë sekretarja, jo unë. Okay. Oh, s'është numri unë telefonin, po sekretarja ka i punë. Sekretarja. Specifike, te lexoj mesazhet. Patjetër. Kaq. Ne ikëm. Puç. Filmaxhi. Ciao, ciao. Ciao, ciao.